dhe tani shpallim të hapur konkurimin. Më lejoni që të ftoj valle burimore tradicionale nga Anamorava dhe Karadaku. Naile Halili, Naqeli Praphana, Arioneta Zymberi, një nuse presin tri kala. Merita Sahiti, më pastaj do të këndoj këngën, mëj fusha e korabit. Dhe valle sërish do të kemi, valle koreografike me motive nga Anamorava. Drejtor Arjenite Temi dhe drejtor artistik Mustaf Jamalari, udhëheqës orkestre Arsim Bislimi. Leti mirëpresëm një duar trokitje të fort nga anë juaj. Faleminderit.